Ti pyes zoti Plumbi edhe për diçka të fundit, meqense është komentuar shumë, madje thuhet që ka patur edhe një ambicie nga ana e zonjës së parë Jill Biden për të qenë ajo kandidate për presidente. Sa ka ndikuar në këtë vendim? Është presidentit Biden. Është një diversitet aty të edhe janë gjëra tepër të brendshme, por një gjë po shihet sepse Obama, që është një familje me shumë ndikim tek demokratët, nuk po shpreh mbështetje për zonjën Harris akoma. Dhe tani ka vlerësuar tërheqjen e Biden, por jo mbështetje. Pra kjo tregon që Partia Demokratike, pavarësisht se bëri një lëvizje të sforcuar, nuk është e bashkuar. Dhe tani unë duhet të shtoj dy fjalë dhe të bëj thirrje gjithë votuesve shqiptar, kudo që ndodhen, veçanërisht në Detroit dhe në Michigan, pasi atë vota e shqiptarëve është përcaktuese, të votojnë Donald Trumpin dhe të mos japin asnjë vot Kamala Harris. Kjo për një fakt dhe për një arsye shumë të qartë që provohet se Alex Soros, djali George Soros, është financuesi kryesor i Kamala Harris. Ballkani i Hapur është projekti kundër interesave shqiptare. Personi që ka mbështetur Ballkanin e Hapur, i cili është projekti që e hedh poshtë gjithë luftën që ka bërë populli kosovar, është Alex Soros, pra një financues kryesor i Kamala Harris. Nëse ajo fiton, që për mua s'do fitoj kurrë, dhe kështu duket qasat, atëherë interesa shqiptare dhe interesat tona në Kosovë janë shumë të cënguara, pasi mund të rishfaqen përsëri tentativa për Ballkanin e Hapur. Pra për mbështetur interesin kombëtar, interesin shqiptar, votojnë Donald Trump. Të largohen nga mashtrimet mediatike se ai ka lidhje ruse tjera sepse kjo ishte një mashtrim i medjës hapur që gjykata e holli poshtë, edhe ata nuk kanë asnjë fakt. Pra përveç kësaj është edhe fakti tjetër që Kamala Harris është socialiste dhe socializmin më shumë se ne shqiptarët se ka vujtur askush. Pra të votojnë çdo shqiptar për Donald Trump. Dakor, do të kemi kohë sa shumë do ta dëgjojmë këtë thirrje zoti Plumbi deri në nëntor, kështu që do të ndajmë edhe të tjera biseda. Ishte kënaqësi, faleminderit shumë për analizën që na solli. Shumë faleminderit.